Sa pa mas kë këtë javë është me deputetin e Aleancës për Ardhurinë e Kosovës, zotrion Rasim Selmane. Mirë se erdhët. Mirë se gjatën, faleminderit për ftesën. Kësa herë në pozitën e deputetit, mirë po për dy mandate me radhë dhe në pozitën e kryetarit komunës së Deçanit. Pse lat komunën për postin e deputetit? Po, unë mendoj se dy mandate për një kryetar komune janë të mjaftueshme për me tregu vetën se sa Për kufizim po shumë interesant, jeni i pari që thuni ka qapër. Po, mendoj se qëndrimin për shtetë në komune ma shumë se dy mandate është nga bim, përshka këse mundet me më ndodhe kundër të alamon. Nëse ti ke qenë 8 vjeti suksesëm, është mirë që me e lanë komune, pastaj me pas angazhime tjera. Unë e kom vlerësu që kam mjaftu me qeverisë 8 vjetë në Deçanë dhe voluntarisht jam lërgu nga komuna dhe kom kandidu për deputet. Kështu me kolegë, ne kur diskutojmë midis vete për juve politikanëve, thejme po pëse marrin modelin në Shtetet Bashkuara të Amerikës që deri dy herë mund të zgjidhet i njëjti president dhe më pas gjithë shka përfundon. Dhe po më vjen mirë që vete hapët si temë që bashkëta diskutoj me juve dhe t'ja u them direkt, a keni mendu ndo një herë që të bëhet një farë praktike që bashkështu si thatë ju, një politikan që odhesh me një komun, tjetë maksimumi dy mandate që mund të odhesh. Me sa di une, në Amerikë kanë edhe në kushtetut, që vetëm dy mandate do të ishte mirë me fillu me u praktiku edhe në Kosovë, sepse ata janë modeli demokracisë edhe në Kosovë, mirë do të ishte me praktiku që të pak të në kur bëhet fjallë si kryetar komune, mos me qëndru tri mandate dhe rështë, ku di une, 4 a 5, sepse nuk kime u të reguji suksesu. Ndoshta jo rastësisht, ja për shambull u bë edhe tem diskutimi kjo puna e zgjedhjeve në Podujev, ku pas një kohë të gjatë, një periudhe të gjatë të qeverisjes LDK-s në atë komunë, i humbën zgjedhjet pa balotash. Apo së preferonit të flisni për partnerin e koalicionit? Jo, se kam të lashe, kanë diku shumë faktorë, ka pa knasi me qeverisjen gjatë të LDK-s, pastaj edhe mëndoj që vendvendosja është të regu parti që danë ma shumë fitore në këtë rast në Podujeve dhe kanë duhet kjo ndryshim. Që shpjo shkën më abeti me LDK-n? Po ne po bashkë qeverisim, jemi bashkë në koalicion, edhe direktu, kemi bashkë qeverisë të shohim të shetutje. Direktu? Direktu, sepse tash kemi arë në një moment kur duhet me uzgjellë presidenti i Republikës Kosovës, dhe të shojmë a do të kemi marveshje rrëth presidentit. A do të kemi, a do të kemi? Ne do të bëjmë përpjekje që me pasë,